spaku nga të pa. Sepse mund të ndodhë që niset një hetim ndaj Ilir Metës dhe hetimi për çështjen e caktuar të dështojë dhe çështja mbyllet për shembull. Por nëse ti e shtyn her pas here, sepse nuk ke akoma provat, do të thënë që ti do ta mbash në burg derisa të gjesh një provë për atë çështje. Dhe ky është një paragjykim çështjeje nga spaku, i cili pastaj transferohet në gjykatën në GKK, në gjykatën speciale, me atë motivacionin që afirmon që gjykata do të vendosë pastaj si çdo spaku. Kështu që kur spaku paragjykon çështjen, kur spaku e bën një çështje pa pasur akoma akuzat, pa pasur akoma një akuzë ndaj personit në fjalë, dhe pa çuar në gjykat, ne kemi të bëjmë me një çështje totalisht paragjykuar, e cila përfundon në gjykat si një dëshirë dhe jo si një objektiv, si një nevojë objektive për të dënuar një zyrtar i lartë, në këtë rast ish president, ish kryeminist, ish zonë kryeminist etj. Kështu që kjo bën procesin shumë të paragjykuar. Dhe këto raste janë raste që nuk kanë ndodhur, këto raste pa presidenta në të botën, ne kemi pasur si është hetuar dhe është dënuar Sarkozy. Janë hetuar dhe dënuar ish kryeministra dhe ministra në detyrë në perëndim dhe në lindje në gjitha reformat në drejtësi, por asnjëherë nuk kemi parë që ata të rinë në arrest në burg deri në ditën e dënimit. Kjo ndodh pikërisht për këtë arsye. Nëse Meta nesër do të dalë në një gjykatë shqiptare ose të huaj në Strasburg i pafajshëm, imagjinoni pastaj dëmi që do të vi shtetit shqiptar, dëm financiar, dhe pastaj dëmi moral për mbi institucionet e drejtësisë. Kjo është për zotin Meta, pastaj për zotin Veliej është e qartë që akuza që e mban aty lidhet më shumë jo me dosjen për cilën akuzohet, por me mënyrën se si ai vendosi të mbrohej nga drejtësia, të reagonte ndaj drejtësisë për hetimin që u bë. Pra, e ka më në për shkak se është në detyrë, ai mund të rrezikonte që të intimidonte dëshmitarët dhe hetuesit. Dhe kjo është akuza që e mban. Çfarë tregon kjo? Gjithsesi kjo tregon që spaku kur ngre një hetim nuk arrin të ndërtojë një dosje profesionale, e cila të jetë gati për shkuar në gjykat kur vjen fjala sidomos për zyrtar të lartë, të cilët ndjeshmëria ndaj cilëve është shumë më e lartë se ndaj një qytetari të lirë. Po këtu janë disa çështje. Qytetarët e lirë etj. Po, patjetër, qytetarët nuk hi llogarit më njëri me sa duket. Po. Edhe nga pikpamja ne kemi pasur nga spaku. Po. Ja disa dëshmi nga burgu. Për shembull kur ja marrë për martesë ishte në burg, në arrest në burg,